Dinului vitit, nimien în cinte nizătăpez. Idașur coleg, cam de în tu părmânt meu. Pe se combevet ne-ai declarat pe luftă vazhdojnë se për ta shpër. Një lidhje besabes duhet, se zogovi matit ashtë po zvdek. Në nëmoj vajto mërmarë. Se të deshte kur së të deshti, se të qante kur të qeshti. Në nëmoj vajto mërmali. Viti 1879. Lindi. Letënaimit përzieshin me krisma të luftëtarve të Suleman Vokshit dhe zhurmën e shurdhë të topit mbi krarorin e Mit Sokolit. E josh të kështjela e lasht dhujqin e voltin. Bedenat e rënuara, i dëshmonin ati për beteja të randa e të ashpra. O, moj Shqipni e mjera Shqipni, kushtë të qitë në kryën hi, i ke pasken një zoj e randë, ura dhe dheu të thirëshin nam. O, moj Shqipni, e mjera Shqipni. Nëna nga Zulehi, tek shikhte që i biri hithë shtatë, çdo ditë. Kozenc, në Kalabri, ku kishë mbetur e gjallë gluha Shqipe. Zemra e djaloshit u trëndim nga emocionet. Kur? Të ju gjetë për para dhe radës, që ta 70 vjetë punon papu shu për Shqipit. Para tam li këntar të Milosaos, të një gjuzanin e ti të dobët që bëhen mëj plot, e ti pasi të ti të mekun kahnezëshin e shkelqeshin të i përmenë Shqipnin, unë gjithë për malu nuk mujta me unal palshu bashkë me dy pika lot, i të puthëm të nëzet një atë dorë, që punoj sa e sa për atë dhe, e që sot dridhet për e të keqnin. Luigi u bëj afërt me familje dhe radës. Aty u njohë me letër këmbimin e dendur që kishte plakuar Bresh, Menaimin, Samiun e patriotët tjerë të mëdhenj që punonin e luftonin
Përilindjen e kombit ton. Si mbaroi shkollën e mesme në Kozenc, shkoi në Napoli ku kreu studimet universitare në shkencat e natyrës. Filip Shiroka, në këngët e tij, ndjen prushin e ndezur të një zemre. Veç një qëllim i lartë të ban me duru, e zemrën ta forcon. Nërkundërshtim me zvlerën kur më u likështu, një raj që nuk qëndron. Më e bukur pranvera është, thonë, se në të lullet cilin gjithmonë. E dranofil, zamaku të barë, edhe vjoltës era fillon me jarë, e dalëndysha prej stargu ngetë, për me gjithë qerdhen që në vjeshtë lashkret. Sa jonë në luta, kur t'u i kalu, në gjithë mbret, për shkodrën fort për malu. Nisë të bëj emër Luigi Kurakuqi. Me të lidhje të ngushta, të truar që duan, e nderojnë. Megjithse është ende një djalosh 20 vjeçar. Dimiri e gjente në mleze me sytë nga porta, se mësja, i vinte djali. A i erdi, por ajo nuk e dinte që e priste gjithë qyteti. E priste edhe administrata turke të arestonte për aktivitetin e shquar patriotik. Por rrugicat dhe arkapijat e qytetit të lasht e fshehen birin e tyre. Dhe u kishte nevoj për trit, kishte nevoj për artikuj politik, për vjersha, libra, abetare, libra këndimi për të vegjil. Fëmijët janë si lullet në behar. Të nëriqum nga ditunia e librave, do të lidhin kokra e do t'japin frutat e amla për Shqipnin. Në vitin 1904, Luigi Kurakuqi u drejtoi gjithë shqiptarëve një thirrje për të njësuar alfabetin e gjuhës shqipe. Kjo thirrje përshkoi Shkodrën dhe Gjirokastrën, Prizrenin dhe Vlorën, Beratin dhe Dibrën, Korçën dhe Prishtinën, kaloi dorë më dorë
Gjerë në kolonit shqiptare jashtë Shqipëris, pati mendime të ndryshme për të, por Noli e mbrojti me zjarë. Për të shkruar është punë e kollajshme, vetëm një kalem duhet, po me çfarë shkronjësh? Me të Stambollit, me të bashkimit, me të dijes, apo? Një ABC për të gjithë shqiptarë. Kjo është thirrja e të gjithëve. Duke e vlerësuar njësimin alfabetit si një çështje të mpretë politike, Luigi i bie kryqet ardhor Shqipërisë. Takon me patriotë të shquar, shok, miq, edhe ku do gjen ngrohtësi. Pjekit e përbashkëta quen në Kongresin e Mënastirit të vitit 1908. Për kontributin e veçant, Luigi Gurakuqin e zgjodhen nën kryetar të Kongresit dhe i bënderin të zbuloj të rasën e zez në alfabetin e ri. Në vitin 1909, u hap shkolla normale e Elbasanit. Luigi Gurakuqi, drejtori i saj, shkoi gjerë në Kalabri të merrte Aleksandër Gjuvanin. U mblodhën kështu mësuesit e parë, edhe nxënësit e parë. O djelm të dashëm, me këtë shkollë të madhe për mësues, e ishte dëshira e shpresa e të parëve tonë, po mi shqiptar po mjell farën e ditunis, po hel themelin e mësimit, se nga kjo shkoll dhe dalin atë djelën, ata burra njëri dashës, që me urcin dhe amëlsin e fjalve, të të përhapin dritën, të të qitetnoj njerëzit, e të t'i bajnë që duhen e të nimohen si vlau me vlanë. Nga rrugë të larkëta, në kujdesin e Baz Bajramit dhe Asan Prishtinës, erdhën në shkollë, djem të Kosovës. Normali o mbyll pas një viti. Në verën e vitit 1910, gjënë turqit shpërtyrë në rafezalit të përbinçme në gjithë Shqiprinë. Masakruan mira vetë. Deputetët shqiptarë të Stambollit, të kryesuar nga Ismail Qemali e Asan Prishtina, e ngarkua Luigin të shkonte pranë Det Gjëlulit, ku ishte qendra e kryengritjes së Veriut. Ai shkonte qetë më qetë, takohi me malësor, ngrinte pesh zemrat e tyre. Vlazën, burra, papësot, kryengritja plasi repsisht në dëllën tonë, ku në rushtrive barbare turke. Metoda djallëzishme e haldukve që mundohen të na përndajnë, na shtypin e të na shuin, i nezje i e gërsoj edhe ma shumë burra ton. Pra na i rokën edhe një armët, akomat në rohta, për me kërku javë deken me faqet bardë në fushën e nderit, ja shpëtimin e lirina dhe u të dashtun. Pas artimit të memorandumit të Gjeshës, Luigi shkrua në artikuj të panumër të publicistik për sqarimin e situatave të ndërlikuara politike dhe kundër lakmive të shovinistëve të qinj. Këtyre lakmive u shërbente edhe ashtu quajtura beslidhja balkanike që donin të krijonin fuqitë më dha. Një lidhje të tillë ne nuk e zambes dhe si shqiptar nuk e dëshirojmë, sepse do të shtonte fuqinë slavëve në damin tonë. Gjarri i kryengritjeve u bë përvëllues. U ngrit në këmb gjithë Kosova, Malësia, e gjithë shqiptarët në jugën veri, të prirë nga trima të rret, si Saboletini, Asan Prishtina, Bajram Curi, Qërqis Topuvi, Themistokli Gërmenji. Beteje pas beteje,
aprohoj dita flamurit. Vlor 1912. Pas 500 vjet robërie, Laku Ismail Qemali, duke pasur në krah gurakuqin e burrat të tjerë të shquar, ngriti flamurin e Skënderbeut. Gurakuqi, sekretari i përgjithshëm i asamblesë kombëtare, njoftonte botën për këtë ngjarje të madhe. Qeverinë e parë të Vlorës, Luigi Gurakuqit i ngarkohet detyra e ministrit të arsimit. Ai shkon fshatrave e qyteteve. Me gaz në zemër, ai shef kudo mësuesit që punojnë mirë dhe nxënësit që mësojnë me etje. Shqipërin që sa po kishë ngritur flamuri në Vlorë, armiqët e godisnin egën. Flaku i urtë, duke marrë me vete generalin e maleve i sa boletinin, ministrin besnik Luigi Gurakuqin ju drejtua Europës, por Vienna, Parisi, Berlini, Londra, heshtën. Europa ku trosur e balove, nuk donte të kuptonte të drejtën e Shqipërisë, etjen e shqiptarit për liri. Në të kundërtën, Konferenca e ambasadorëve në Londër e coptoi Shqipërinë. Malazezët me Esat Toptanin pasi në Shkodër deshën të ulin flamurin Rozaf dhe t'i dorëzoi qyteti Malit të Zi. Luigi u gjend mes luftëtarëve të Shkodrës, Kelmendit, Hotit dhe Grutës. Prani e ti, ndiste zemrat e tyre dhe i tërbonte armiqt. Ata për akmarje, midis qindra çative të Shkodrës, goditën me top shtëpinë e Gurakuqve. Lëmuri ngritu në kala, nuk ullë. Lufta e parë botërore, një tragjedi e rëndë për të gjithë popujt. Në takimet e shpeshta që bënte Luigi me patriotë të tjerë, shqetësimi i parë ishte që për lakmit e fuqive të mëdha ndë luftuese, të mos humbte Shqipëria. Jam ndodhur në shumë përpjekje, e më duket që nuk jam korritur në luftë. Sot më është më shmendje se jeta nuk më duhet gjanë në qofë se në pritet atë dheu. E pra duhet luftoj edhe një herë. Bashkë me patriotë të tjerë, a i themeloj në Shkodër komisin letrare në synim të qartë për zhvillimin e gjuhës letrare Shqipe.
Në vitin 1919, Luigi u nis për në konferencën e paqes në Paris. Kini në dorë patin e Shqipëris. Dëni detyrën patriotike, që u thotë ndërgjegja, i shkruan të Pandelit Sale. Shqiptarët kanë simpati dhe besim të kjuve, i shkruan të Mihal Gramenua, gazetari maleve. Në Paris, Luigi luftoi si burrë shteti. Historian e politikan i shquar për independencën dhe sovranitetin e Shqipërisë brenda kufive të saj etnik dhe për çdo gjë njoftonte shokët. Shqipëria e përgjakur u zungua, por nuk humbi. Në vitin 1921, Luigi, deputet, duke patur në krah patriot e demokrat të tjerë, bëri një luftë të ashpër kundra forcave reaksionare e antikombëtare të përfaqësuara nga Ahmet Zogu e feudal të tjerë. Plot shqetësim e dhimbje ishin ligjëratët e tij në kuvendin kombëtar, veçanërisht ato për fatin tragjik të shqiptarëve të Kosovës. Nuk është nevoja të presim përgjigje. Se efektet po i shohim anej, në Pejë e Gjakov, ku gjaku i shqiptarit po rrjedh pa pranë, e njerëzit po therren si perrat. Në qoftë se puna ngjet kështu, sumet e tjetër, vetëm e hik natën. Dikush këtu thotë, të pyesim qeverin, se mos kështu po u përzihemi në punë të mrenshme të Jugosllavit. Kjo punë më çudit. Si mundet me thani qeveri, e cila ka mjell viset tona me varët e vlezërve ton, se po i përzihemi në punë të brendshme të saj? 17 mars 1923, Ahmet Zogu si kryeministër mbajti si gjithnjë një raport plot demagogji. Deputetët demokrat ju përgjigjen plak për plak. Zoti Ahmet Zogu, do t'u jap një këshill. Një këshill që asnjë nuk ka dhënë deri më sot. Të hiqim aty le vendin. Zoti kryetar, sikur zoti kryeministër na kishte sjell edhe një narkotik për të na vënë gjumë, atëherë do të kujtonim se ndodhemi në parajsën e tokës. Njeri narkotiku mungoi. I dëgjum fjalët e bukur, fjalët e ëmbla të zotit kryeministër, po nuk mund të harrojmë kur jetën e mjerushme të popullit tonë. Mjafton të bëjmë dy hapa, e do të na pikëllohet zemra. Deri kur do të përdoret në vendin tonë tortura, kur do të pushojnë rrahjet, abuzimet, shpërdorimet, vrasjet? A tu mos andron në një fashizëm, zoti kryeministër? Me kritikat që u banë, po t'i vështërë mirë, do shojmë të shumica e tyne janë përpula, rahi, e... Edhe gata që në rume! Luigi foli për tragedirat më dha të popullit, unë po e filloj me të vogla. Herën tjetër ju tregova për atë katundarën e mjerë me një foshnjë në bark, me një foshnjë në kra, me një samar plot plashka në kuriz, të lodhur, të kërrusur, të kapitur që të këpus të shpirtin. Pamje që kur e kujtoj më ikën gjumi natën, se në ftyrën e saj katundarje shorrasën tonë që vret vetën me pahir e shuhet dal nga dalë. Zotëri, nuk e kuptoj se pse shqetësojnë kaq shumë gurakuqi dhe opozita. Edhe jashtë parlamentit nuk e di se ç'po pret gjithë ky popull. Të rrezoj qeverin. Në shtypjen qetësia është vetëm e dukshme. Banditizmi zogovian arrin kulmin me vrasin e djaloshit zemër zjarë, Avni Rustemi. Luigi shpreu dhimbjen e thellë për Avniun, dhimbjen e Shqipërisë që humbi një birë të madhë. Që nga Vlora ku varrose Avniu, opozita e shpalli jashtë ligjit qeverinë në reaksionare të Zogut. Krisma revolucionit buqiti,
Vajrancuri i mori krumën dhe mashoj drejt Tiranës. Në 10 qershor, triumfoj revolucioni demokratiko për gjezi vitit 1924. Në qeverinë e parë demokratike, Luigi u emërua ministri financave. Në këtë detyrë të vështirë, ai kërkonte sa më pak shpenzime për administratën dhe shpëtëzimin e pasurive kombëtare për forcimin e vendit. Këmëngulte që të mos ushtrihet dorat huajve. Kush në nështrohet ekonomikisht, në nështrohet edhe politikisht, thoshte ai. Trëmbidhet se ishin kalimet e tij në Kombet e Bashkuara në Gjenevë për çështjen shqiptare. Revolucioni u shtyp. Shumë patriot lanë MMV-un për të riorganizuar në emigracion. Zogu e kishte shumë frikë Gurakuqin, ndaj më 2 mars 1925 e vrau në Bari. Dhimbje të thellë ndjeu Shqipëria. Do të vijë një ditë që monumentin tënd do të ngrem në Shqipëri. Atë dit në e tregon gjaku i tit derdu në rrugët e huaja, ta asam Prishtina. Lëm të mirë, o miki madhë, o ndera e kombit tonë. Nëntor 1957. Pas 32 vjetëve, Luigi Gurakuqi përsëri vjen në Shqipëri. Në tokën që e deshi aq shumë. Syrgjyn gjallë, e syrgjyn vdekur, ky vigan liberator, ky mësues e heroi popullit ton. Adreu, është gjaja më çmushme që kemi në këtë jetë. Është vend i bekum ku rron komi ynë, ku pushojnë eshnat e gjyshenve, ku kemi leje me rritum, ku do të përtritemi në bitë e nipat tanë. Para dhem nuk duhet kurse e masmunime as terori. Por shpëtimin e ti zdo të nadhimsen as gjaja, as jetë.